unë jam gazetar dhe ashtu si ju jam interesuar pikërisht për këtë ndryshim rrënjësor që po ndodh në fushën e mediave. Et ce que je voudrais vous présenter, partager avec vous aujourd'hui, ce sont les enjeux de transformation que nous vivons tous dans à peu près tous les pays du monde en ce moment. Pra ajo që dohet të ndaja me ju është pikërisht janë sfidat e këtij transformimi I cili po ndodh në të gjithë botën. Je vais vous passer une série de diapositives, de slides qui vous montrent cette évolution. Vous allez voir beaucoup de choses qui viennent des États-Unis. Ju do të shihni shumë gjëra të cilat nëpërmjet slajdeve që unë do të shfaq këtu, do të shihni pikërisht shumë transformime që kanë ndodhur në Amerikë. Parce que c'est là-bas que s'est inventé l'Internet, c'est là-bas qu'est en train de se développer cette révolution très rapide des industries de l'information qui sont en train de toucher effectivement les médias. Pra, pikërisht në këtë vend që është, si të thuash, është krijuar edhe interneti, pikërisht është në këtë vend që është zhvilluar më tej ky transformim dhe është zgjeruar në fushën e mediave. Et qui vont un bouleversement qui va toucher après les médias et d'autres secteurs comme l'éducation, comme la médecine, et vous l'avez déjà vu comme l'industrie du tourisme et des transports. Pra është një ndryshim rrënjësor I cili do të prek edhe fusha të tjera, siç është fusha e mjekësisë, fusha e edukimit, apo edhe fusha të tjera të cilat janë të lidhura me zhvillimin e kësaj teknologjie. Ma conviction aujourd'hui, c'est que les enjeux de transformation, j'en ai trouvé 10, mais je pense que vous en verrez d'autres et qu'on pourra partager, si vous le souhaitez, dans des questions-réponses, les autres enjeux. Ma conviction, c'est que ces enjeux de transformation nous poussent à laisser progressivement et peut-être très rapidement la main aux gens du numérique, dans les médias. Pra, unë kam gjetur 10 sfida të transformimit në fushën e mediave, por ndoshta juve mund të keni gjetur transformime të tjera, të cilat mund t'i ndajmë bashkë nëpërmjet një serie pyetje-përgjigje. Pra, para se unë të bëja një shfaqje të këtyre 10 sfidave, do të doja që të dija nëse ju I njihni këto aplikacione. Je pense aux jeunes. Mendoj këtu për të rinjt. Est-ce que vous connaissez les 3 premières applications? A I njihni 3 aplikacionet e para? Je vois des oui. Est-ce que vous connaissez les 3 autres? Ka pohime nga salla. Seulement la première. C'est pas très grave. L'important c'est que ça va très très vite. Ajo që është e rëndësishme është që zhvillimi në këtë fushë po ecën me hapa gjigante, shumë të shpejta. Effectivement, la première application c'est l'application Instagram. Aplikacioni I parë që ju shihni është pikërisht Instagrami. La deuxième est une application de Twitter de vidéo très utilisée. Aplikacioni I dytë është aplikacioni Twitter dhe video që është shumë I zhvilluar. Et la troisième est l'application Snapchat qui est une application de messagerie instantanée très utilisée par les jeunes. Pra, dhe aplikacioni I tretë është Snapchat, që është një aplikacion që është I përdorur shumë nga të rinjt për mesazhe të menjëhershme. Et vous voyez ici par exemple des nouveaux types de technologies qui vont apparaître progressivement. Dhe ju shihni këtu disa teknologji të reja të cilat do të shfaqen më vonë. Je pense aux drones bien sûr. Pra, droni, një nga teknologjitë. Je pense à la réalité virtuelle qui va venir encore une fois tout bouleverser. La réalité virtuelle est un nouveau média qui arrive. Realiteti virtual është një media e re e cila po arrin dhe e cila do të bëjë një ndryshim thelbësor në këtë fushë. Et l'arrivée très prochaine des montres connectées qui sera intéressante notamment pour les breaking news. Pra, do të thënë dhe montre connectée. Connecté. Më thënë dhe mbritja e një teknologjie të re e cila ka të bëjë me orët e lidhura, të cila do të jetë një mjet I ri për të marrë informacionin.
Donc maintenant, je voudrais passer mes 10 points rapidement en revue avec vous. Pra doja të merrem me ju 10 sfidat e këtij transformimi. Le premier enjeu absolument majeur, c'est de répondre à l'exigence et aux nouveaux usages du public. Pra do me thënë, sfida e parë ka të bëjë me përgjigjen e menjëhershme të publikut. Et donc, de lui offrir de l'information partout et tout le temps. Pra në mënyrë që t'i ofrohet publikut një informacion kudo dhe në çdo kohë. Et donc, la stratégie que doivent employer et que sont en train d'employer la plupart des médias, c'est l'hyperdistribution de contenu. Pra do me thënë, strategjia që përdoret tashmë nga mediat është hiperdistribucioni I çdo përmbajtjeje. Hyperdistribution, ça veut dire distribuer les contenus partout, là où les gens vivent. Pra do me thënë është shpërndarje të gjitha përmbajtjeve, të gjithë informacionit, kudo ku njerëzit, pra kjo hipershpërndarje është pikërisht ka të bëjë me shpërndarjen e informacionit kudo njerëzit ndodhen. Or, les gens vivent aujourd'hui, en tout cas les jeunes qui sont dans cette salle, vivent aujourd'hui sur des mobiles. Pra do me thënë, të gjithë të rinjt dhe mendoj dhe të rinjt në këtë sallë jetojnë të lidhur me celularin. Et vous l'avez dit, le mobile aujourd'hui est le premier écran et est en train a déjà dépassé l'ordinateur. Do me thënë, celulari, si të thuash, është ekrani I parë për të gjithë të rinjt dhe mund të themi që ka tejkaluar edhe ekranin e kompjuterit. Et le temps passé aujourd'hui sur le mobile a dépassé le temps consacré à la télévision dans la plupart des pays. Dhe është vënë re që koha që kalojnë të rinjt përpara ekranit të celularit është më e madhe se koha që kalohet përpara ekranit të televizorit. En France, un quart du temps passé sur Internet est déjà passé sur les mobiles. Pa do me thënë, në Francë është çereku I kohës që do me thënë, koha që I kushtohet pikërisht ekranit të celularit e ka kaluar më së shumti kohën që I kushtohet televizorit, përpara ekranit të televizionit. Je pense aux médias américains anglo-saxons, je pense à CNN, New York Times, BBC. Pra do me thënë, më shumë se gjysma e shpërndarjes së informacionit nga mediat e mëdha si anglosaksone, amerikane, siç është BBC News, kalojnë nëpërmjet internetit. Alors, plus de la moitié de ce trafic Internet vient des mobiles. Dhe kjo kalon nëpërmjet celularëve. Pour la BBC, c'est même 65% du Për trafic. BBC mund të them që është 65% masa e shpërndarjes së këtij informacioni. Vous voyez donc l'importance du passage en ce moment vers la mobilité. Pra shikoni se sa I rëndësishëm është ky kalim që ka ndodhur nëpërmjet celularit. Pra do me thënë, ju fola për ekranin, ju fola për celularin, por kemi edhe televizionin I cili quhet televizioni I lidhur, connecté. Parce que les télévisions vont être de plus en plus reliées à Internet. Pra sepse siç e keni vënë re, televizioni do të jetë gjithnjë e më shumë I lidhur me internetin. Et vous voyez à l'écran un exemple de France Télévisions qui propose aujourd'hui un journal télévisé à la demande. Pra do me thënë, sot keni shembullin në ekran të France Televizionit I cili shfaq lajmet sipas kërkesës. Un journal télévisé qui est disponible en permanence. Pra kemi të bëjmë me lajmet që lidhen gjithmonë me kërkesën e publikut. Et demain, ce seront des montres connectées qui vont supporter ces informations. Pra dhe nesër në të ardhmen do të kemi pikërisht këtë teknologjinë e orëve të lidhura, të cilat do të jenë, si të thuash, mjet komunikimi. Sont les nouvelles formes narratives. Pra dhe me thënë, një tjetër sfidë e këtij transformimi janë në format narrative. Un nouveau storytelling en mauvais français. Një formë tjetër e cila quhet Storytelling. storytelling. Avec la réalité virtuelle, vous êtes au milieu de l'événement. Pra ju jeni në mes të ngjarjes. Vous êtes au centre de ce qui est en train de se passer. Pra jeni në qendër të asaj që po ndodh. Et c'est déjà un exemple donné par Vice News encore. Dhe shishomët që është dhënë edhe një herë nëpërmjet Vice News, qui a proposé d'être au milieu des manifestants à New York lors des événements de Ferguson cet été.
Pra domethënë vajzës e cila ishte në mes të ngjarjes që Ferguson që ndodhi në Amerikë të verën e shkuar. On appelle ça du journalisme immersif. Pra domethënë e quajmë këtë një gazetari që ndodhet në vend të zhytur në mjedis, më thotë zoti profesor Fuga. C'est pour ça aussi que je vous dis que les responsables des médias doivent désormais venir du numérique. Prandaj dhe mendoj që të përgjegjësit e pikërisht e mediave duhet të vinë nga fusha e digjitalit. Il va falloir comprendre qu'est-ce que c'est que la publicité programmatique. Pra, le të kuptojmë se ç'është reklama programatike. Parce que cette publicité va être beaucoup plus efficace pour les marques. Sepse do të jetë shumë efikase për sa i përket markave. Et que cette publicité va quitter progressivement les médias qui ne savent pas s'en servir. Pra, do me thënë dhe pikërisht kjo do të shkëputet pak nga mediat të cilat nuk din të përdorin. Vous voyez ici que cette publicité est en train de croître, de progresser dans les médias. Pra, siç e shihni, kjo reklam ka filluar të zhvillohet gjithnjë më tepër në media. De même, il faut regarder de très près ce qu'on appelle la publicité native. Pra do me thënë duhet të shohim dhe atë çka ne quajmë reklamën që lind. C'est-à-dire la possibilité pour les marques de produire des contenus texte ou vidéo. Pra do me thënë mundësinë për marka që të prodhojnë texte ou vidéo. Tekste ose video. À l'intérieur du média. Pra brenda medias. En faisant très attention. Duke bërë shumë kujdes. À dire clairement que ces contenus ne sont pas du journalisme, mais sont des contenus sponsorisés. Pra do me thënë për të bërë atë dallimin që këto përmbajtje nuk vinë nga gazetaria, por janë përmbajtje të cilat janë të sponsorizuara. Certains pensent, notamment aux États-Unis, qu'il n'y a pas d'autre choix pour les médias que de devenir à terme des vrais commerçants pour être en transaction directe avec leur audience. Pra do me thënë në Amerikë ka shumë njerëz të cilët besojnë se mediat pikërisht duhet të kthehen në tregtar në mënyrë që të jenë në një kontakt direkt me audiencën e tyre. Parce que pour la première fois, les gens s'informent et achètent sur le même appareil. Pase për herë të parë të gjithë njerëzit blejnë dhe informohen nëpërmjet të njëjtit mjet. On est en train de passer des mass médias. Pra jemi duke kaluar pikërisht në mass median. Qui donnaient la même chose pour tout le monde. Të cilat japin të njëjtën gjë për të gjithë. On peut appeler ça du carpet bombing, si vous voulez. Mund ta quajmë të carpet bombing. On est donc en train de passer du média de masse qui s'adressait à quelques marchés. Do me thënë jemi duke kaluar nga një mass media e cila i drejtohej disa tregjeve. À des médias de précision. Me një media të cilat do ta quajmë précisimi, përcaktimi. Des médias qui s'adressent à quelques marchés, à quelques niches, voire à des individus. Pra do me thënë janë këto media të cilat i drejtohen tashmë disa tregjeve të caktuara ose individëve. Et de plus en plus de sites sont en train de proposer des recommandations. Pra gjithnjë më tepër kemi site të cilat propozojnë rekomandime automatike. Faites par des algorithmes. Të cilat bëhen nëpërmjet algoritmeve. Comme ceux que vous utilisez sur Amazon quand vous achetez des produits. Siç është për shembull siti Amazon, të cilën ju e shfrytëzoni për të blerë produkte të ndryshme. Et donc on va vous proposer des informations ou du divertissement ou de la culture. Pra do të ju propozojmë argëtime, kulturë, informacione të ndryshme. En fonction de vos goûts et de vos amis sur vos réseaux sociaux. Pra në funksion të shijeve tuaja ose miqve që ju keni në këto rrjete shoqërore. Vous aurez aussi des résumés automatiques d'informations. Pra do keni përmbledhje automatike të informacioneve. Fait par des algorithmes. Të cilat bëhen nëpërmjet algoritmeve. Mais il n'y a pas que les médias qui font des recommandations automatiques. Pra nuk janë vetëm mediat të cilat bëjnë rekomandime automatike. Vous pouvez avoir des fédérations sportives. Mund të keni dhe federata sportive të cilat e bëjnë. Qui deviennent elles-mêmes des médias. Të cilat bëhen në këtë mënyrë media. Et qui vous proposent de suivre votre club ou votre sportif préféré. Të cilat ju lejojnë që ju të ndiqni klubin tuaj të preferuar ose sportistin tuaj të preferuar. Évidemment sur tous les écrans. Pikërisht në të gjitha ekranet.
et bien sûr sur Netflix. Pra edhe kjo dhe nëpërmjet Netflix. Est-ce que vous connaissez Netflix? A e njihni Netflixin? Donc Netflix est une plateforme de vidéos à la demande sur abonnement. Pra do me thënë është një sit për video, për parjen e videos, por sipas kërkesës, gjithmonë me pagesë, De films et de séries et de documentaires filma, seriale ose dokumentar. qui se développent en Amérique du Nord, Amérique du Sud, Europe et Asie. Pra do me thënë që kanë të bëjnë me Amerikën e Veriut, Azinë, Amerikën e Veriut, Jugut, Azinë dhe Evropën. Et qui l'an prochain sera une plateforme mondiale Pra dhe vitin tjetër mendoj që të bëhet një platformë ndërkombëtare où travaillent essentiellement des développeurs sur les moteurs de recommandation. Pra do me thënë në atë punojnë atë që ne i quajmë zhvillues, të cilët punojnë pikërisht për sistemin e kërkimit sipas kërkesës. Alors pour résumer, je pense qu'il y a 3 défis pour les médias d'information. Pra për të bërë një përmbledhje të asaj çfarë thash, janë 3 pika në të cilët janë të rëndësishme. Le premier défi, c'est l'agilité. Pra sfida e parë është pikërisht agiliteti, ndjeshmëria. Okay. C'est-à-dire la capacité à agir vite et à expérimenter. Pra do me thënë kapaciteti për të vepruar shumë shpejt dhe për të eksperimentuar. Le deuxième défi, c'est la recherche et la possibilité de recruter des talents. Pra do me thënë sfida e dytë ka të bëjë me kërkimin e talentëve. Et surtout de faire travailler ces talents avec les autres métiers. Pra do me thënë dhe në mënyrë që t'i bëjmë që ata të bashkëpunojnë edhe me profesionet e tjera. Et par exemple, il faut que le journaliste travaille avec les développeurs, avec les designers. Pra duhet që gazetarët të bashkëpunojnë me ata që quhen zhvilluesit ose dhe designers. Enfin, le dernier défi important pour les vieux médias, c'est le courage. Dhe sfida e fundit, sidomos për mediat e mëparshme, është pikërisht kurajo. C'est le courage de reconnaître que cette mutation est très importante et va très vite. Pra do me thënë në mënyrë që ata të njohin që pikërisht ky ndryshim është shumë i shpejtë dhe të kenë besim te kjo. Merci beaucoup. Ju falenderoj. Do të vija komentin e profesorit sa që këtë marrëdhënies që kanë gazetarët e medias tradicionale me median e reja, sidomos në mediat sociale. Kemi shumë raste kur ne shohim që sugjerimi informacioni parsor përdoret komentet apo statuset e personave publik në mediat sociale. Të cilat më pas kthehen në kronika televizive apo në lajme në mediat tradicionale. Dhe më pas ne i rishikojmë ato përsëri në rrjetet sociale, postuar nga profilet e këtyre mediave. Si mendoni ju funksionon kjo sa i përket informimit publikut, cilësisë e informimit, cilësisë e informacionit? Ky rreth i mbyllur i Le public a pris le contrôle de nos outils de production et de distribution. Pa publiku ka marrë, si të thuash, dhe kontrollin e mjeteve të komunikimit dhe të shpërndarjes. Que vous le vouliez ou non. E duam apo jo, ky është fakt. Et donc il faut d'une manière accueillir et dialoguer avec le public. Pra duhet në një mënyrë ta mirëpresim publikun dhe të dialogojmë me të. Mais je pense que le travail essentiel du journaliste est aujourd'hui de vérifier l'information. Pra do me thëmë, po mendoj se puna më parsore e gazetarit është që të verifikoj lajmin. De la hiérarchiser, de lui donner du sens. Pra do të japi atij një kuptim. Parce que la mission de collecte est partagée avec l'audience aujourd'hui. Sepse pikërisht për mbledhja e këtij informacioni ndahet pikërisht me publikun.
Mais vous avez raison, il faut absolument que le média professionnel vérifie les informations qui sont données par le public. Pra do më thëmë, por ju keni shumë të drejtë sepse sot media duhet të verifikojë informacionin i cili ndahet nga publiku ose jepet nga publiku. Mais vous savez, les médias d'information traditionnels font aussi des erreurs. Po, siç e dini edhe media tradicionale bëjnë gabimet e tyre. Et les plus grands médias mondiaux font des erreurs, et comme le public. Pra do më thënë ashtu si dhe publiku dhe mediat që janë tepër të mëdha në nivel ndërkombëtar bëjnë gabimet e tyre, kanë gabimet e tyre. Bonjour. Bonjour. Est-ce que c'est donc la fin de la presse écrite pour vous? Non, pas du tout. La presse, on n'a jamais autant lu et on n'a jamais autant écrit que sur Internet. Pra, Zënjusha bëri pyetje nëse është fundi i, si të thua, i shtypit të shkruar, zotëria thotë jo, thotë, sepse tashmë vazhdohet të shkruhet pa i shumë sa më parë. Do të thonë shkruhet shumë.